Me 70 herë jam. A po mundesh me dalë, qysh po jeton? Vallahi diqysh. Po nervozona, po mërzitna, sa s'ka. Me kanë jeton këtu veta? Ka jeton vetëm jam. Vet. Me Zotin nalt. Vllava më ka kap shumë. Po. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi i Mërgimtarit, se pari ju kërkoj falje për syzet, mirë po, po duhet me i rujt pak sytë prej diellit. Kemi ardhur sot në fshatin Ozdrim, komuna e Pejës, me vizitu një grua e moshuar e cila jeton e vetme. Po shkojmë po hapim derën për to, po shohim qysh e ka gjendjen, po ndihmojmë, edhe po shpresojmë që kemi me largu hallet edhe me ndihmu sa herë që ka nevojë. Hajde. Sa është dera këtu, s'ka lidhje. Qysh kesh ka me moni se ka që veç me prej. Hajde, bismillah. Ah, që ka konë një derë e vogël atje. O je zoja shpisë. Hajde. A do me sa fermëre? Po, po, qysh je? A je mirë? Po, marrë më së der, po. Byrëm. A je mirë? Qa po ban? Qysh po kalon? Që ti, ke mujtë, a je mirë, që Mirë, ti je mirë. Te qysh je? Po, mirë, mirë, më thonë apet. Kena dalë me ta çel derën pak. Po, po, faleminderit shumë. Qysh e ki emrin? Zelfije Pepaj. Zelfije Pepaj. Po, ka jeton vetëm jam. Sa vjet i ki? Jam 61. 61. 64 vjetë, a bjen? 61 është. Po, po, 64. Po. Me kanë jeton këtu veta? Ka jeton vetëm jam. Vet. Me Zotin nalt. Aha. Burri më ka Burri? dek, e kom pas smut. Kur ka vdek? Fëmijë s'më kom s'kom bo. Aha. Jam qëto po më nimojnë, ka pak akraboja, me 70 herë jam. Po, 70 Ka euro pak ka sociala. një muna akraboja, ka një ka pak, që tash më dy pak shpi. Aha. Se vllau ka shumë e shpia vjetër në lëm. Po. I që pi rrej gati pak, a vetë jam konë smut shumë. Mhm. Qëto kom pas vorën shumë. Qa ke pas? Po, dashti Zoti apet, dashti Zoti, hajde më sërin kom. Jo, jo, mirë jam unë, jo, jo, që është e baj lofin në njëherë. Po, bes pak këto. Ja. Edhe Privat, jam konë Deçan privat, Aha. atëherë tana. A pse në Deçan, pse në Peju, ma ofër? Jo, privat i shkon e popullor, privat, aha. me dafra pra shokna. Aha. Çdo dy javë. A ke pas infektim, a a s'ka? Me dafra shokna, ma ka djeg, tha jo, tha kjo është efektim. Mhm. Efektim, tha, është kjo, tha, nuk i unë edhe pitutës, se më tha më bë operacion, unë para nuk isha, Po. me shku më bë operacion. Aha. Tha 5.000 euro duke më bë operacion, për me heket farë pjesën krejt. Po. Unë edhe pare nuk po, ta, koj, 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 koj. E kom burrin e dojës, këtu burrin e dojve këtu, e të zakti, kom ma ka kusit, dje ma ka kusit djoti. Tha, qa po kanë zërfi, tha pse? Po nuk e ki, tha krejt se më ta marrë vorën, me, më ta marrë ftyrën, në mes 4 muje kom pas qështu. Po. Hajt, pitute më zgëzëtën afat, për fat e gjitha qëto. Të gjamia aty është një femën është, Po. e gjitha, ma dha numën ai, faleminderoj shumë. Ati njeri me burrë grushin kanë edhe ata të mjekja. Po. Do, tha kjo së kurgjo, ma po ti flarën tem, ftyrën tem, e tha me zvet. Ku e kom po ata, unë e mleru krejt, e harrova temën se me iziler të e qitu, në kupton të dorën, nga e s'më A, duhet që me që mos, që ka ke ma mirë tash. A po mundesh me dalë, qysh po jeton? Vallahi diqysh. Po nervozona, po mërzitna, sa s'ka. Po, qa po shoh apet, kundra më se kom shpinë tem apet. Po. Më si ma kalon që to apet mirë bëll. Me i dare, qysh i ki punt? Me Tana hangër ka e pi? pak, tana ka pak. Unë edhe sa qa shumë, po që ato ka pak, ka pak, ka pak. Pak që ato që jem. Në me thonë me qatë 70 euro po jeton, a? Ja, s'po më dorë, edhe strujnë po më duhet me pagu. Ah. Ujë s'jam ka pagu, ja strujnë po. A dhe ujë paguni kësa dhe? A? Ujë. Jo, se kom pagu i, se A, me çka paguni me këto pagu me uja? Mhm. 7 me 7 euro. Që ku ki kartone me zbesafsh. Po. Po çka me pagu, ne? Që ta dhe që po më nimojnë akraboja, që po më nimojnë që ata ka pak, çka me bo me ato? Çka me bo me ato? Kur gja, unë ne se për që jam një njeri, unë po më duhet edhe ato të sene, da unë qërtu, ti kupta ato sene. Po. Po, ishallah kem shnetën mas pari kryesore. Amin, amin. Nuk jem ngosht për koni sen, veç të kom shnetën e bukë kryp, se se kom gojde për atë punë. Po. Nuk jem krejt, krejt, krejt që me thonë, Për çka ki nevojë ma shumë? a? Për çka ki nevojë ma shumë? Nevojë ma Nuk të di madhe as për çka vetë, s'po ki? di që me thonë, nuk po di që me thonë. Hmm? Nga beson, para një akrabo, pi Malisheve, unë jam e Malishevës, Mhm. burin e kam të Malishevës, Vllaun e kam n'Gjakovë, ta maqar pensioner, ta maqar, dy djem i ka taksi, s'pa kanë as ata rrugë dale me taksi. Po, Zoti nimoftë edhe ata. A beson të në ka thirrë në telefon, të në jo djali dajës të të ka pa thirrë një promje, tha jo du me thirrë unë një promje. A po kupta, thash ma mëse të pra, a po kupta se unë s'kom mujtë me thirrë, ma se vike zalë se di si, e ki një kryt nga ku me Po, pisë po, të vi, pa po merak, shkon, pa po, merak, mos tani. çka, çka Pa merak. të qet, rahmet, nuk kom që me thonë. Pa merak. Ilaçe a përdor diçka? jo? A? Ilaçe a përdor në sen? Qysh? Ilaçe, barna a Po, përdor? po, po e kam tensionit, e kam, e kam taj, po ja pesë sopa jem kaj pi, që, po pesë sopa, po, ja ngra pak buk. Komuna, a të ka Edhe dalë piva, ndim po. diçka? A? Komuna, a të ka dalë ndim në sen? Herët më ka nimu, Na? herët më ka nimu, që atëre, ja, ja dy muj para, para, që atëre në Ramazan fjalë. Po. Në Ramazan ma ka dhoni paket, ma ka dhoni paket, edhe ato s'kom mujt me, me pru, Po. me, me pru në shpi, pi thëm asajna në social, thash unë nuk maj me shku, në taksi me pagu dhe tërë, nuk kam llogariti, pe deku as zrini. Po. A besan? Thash nuk po, sa për mu, thash leje qatë paket që aty, se unë s'jam e zoja që e marrë. E për dimër qysh po kalon? A? A po nxehesh me dru, apo? Po, shpëritën e kam. A po. ke dru? Po, kom pas, ka pak që punova, kupton? Po. Tani unë kom shu që 3 muaj kom shu, i kom mbledh porët ka pak, i kom mbledh pi plakut që po flen aty të plakut Zavenc, është edhe ai 300 euro merr. Po. Ai mi ka dhënë ka 60 euro metrën, i kom marrë 5 metra, po ja kom në menën, apo kupton? Po. I kom pas, po. po. Zoti ti Po, moftë. ka dorë Zoti, po, po, Rustem, po. A mën me na cilë që Po, tani? po ta qili, faleminderit shumë. Qëto janë 300 euro, Faleminderit i ki shumë. prej mërgimtarëve, Faleminderit shumë. edhe me hongër me pitë kena ble. Faleminderit shumë. E, s'kur gjallë. Përshëndes shumë. Faleminderit shumë. Hente e mana, ka dheja pak gjendën qysh Po, e ki. hajde, E hajde. unë e pe bi ushqime deri këto. E kom ly qëtash, qëtash e kom ly. E kom ly sto e shpijën qëtash. Më ka ra qëtash mu kogja fort, po mirë, mirë. Po. Ja vjetra më veç e kom kallajt pak, se ko vloga shumë. Po e moj unë ati se e fshi, po se... Ja, jem që vonë pak, vonë, veç kom ka thirë më qëdit. Sot do me hi që të në shumë. Ha? Sot do me hi. Një, dy, tri. Hajde. A po don, hajde. Që këto të shpëriti si për rrjone, po. Më kanë ble të pinë, më ka bo një akrabo, më ka dhoni të pi. Shpëritin e kam qëto, qëto që kam blysh tash, se s'kam ma gjak. Po. Po jo. Që edhe këto kam, lama edhe këto qështu. Po, po, soba kam bërë, soba. Soba kam bërë, qëto një frizhder të vogël, e kam ato më ka prisha i frizhderi. Veç një të vogël e kam qëto, një të vogël e kam. Në vlova ka fort. Po mirë, mirë, inshallah më shnesh pas po presure. Që edhe këtë tjetra. Po pa flaj unë, unë pa flaj qëtu. Ma e vjetër është kraveti veç, feder është. Feder për funi, po, apet mirë është, po vloga më ka kop shumë. Po. Jam vetëm, veç me Zotin altë. As kum qa bëj. Banjën, a e ki? Po, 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 banjë, kam të në eshit për para. Se mi pas të po që të në erët, e kam banjë, po. Me ka të në erët. Të në erët. Apo ki ujë nxehtë? A? Ujë nxehtë, apo ki? Po, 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 po. Maqina, aty, Ha? po, Po kam, një të vjetër më ka prish, më ka prish edhe kjo. Po ka e nuk po punon qaq mirë. Më ka prish se kam që s'di sa vjet. Më ka prish valla pak. Kogja fort po po më bën ujnë, po apet mirë bëll, s'kam qaq shumë tesha. Dhe shumë. Dashur njerëz mirë, ata që dojnë me ndihmu zonjën e fjalë, numri i telefonit është 044 884 648, Ozdrem, komuna e 5. E one ju falenderoj.